Zoti Shkodra, përveç kësaj, duhet ju pyes pak edhe çfarë mund të jetë biseduar sa i përket marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Mund të ketë pasur një konsult paraprake, zotit Rama, me autoritetet në Kosovë. Çfarë i duhet Kosovës në këto momente, si mund të ndikojë Turqia për të sjellë atë çfarë po e kërkojnë të gjithë, normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Nuk e di a mund ketë pas biseda para prake, sigurisht se institucionet e Kosovë dhe ato Shqipëris nuk i kanë shpru të raportet, pa mërësisht atyre që kanë pas më spajtimit e tyre për disa pika, po në rastin konkret nuk kam në farë informacioni, por mendej që Zoti Rama ka leviz në drejtimin e duhur në politikën e jashme viteve të fundit. Vizita e sekretarit shtetit Blinken është një nderi madhë që i bëhat shqiptarëve gjithë rajonën. Unë pajtohu me parafolsin tim se kontaktet mes autoriteteve turke dhe autoriteteve amerikane janë të ngushta dhe asë njëherë nuk janë shkut kontaktet panvarsisht krizave që kënë mund të kënë ose mos pajtimit të dy vendet. Mirë për rëndësishmë jashtë që Shqipëria është rreshtu në anën e duhur në këtë proces. Që të dy vendet janë mike dhe alate të dëshmuara të faktorit shqiptarë. Në anën e duhur në cilin proces, lutem? Në procesin e krizave globale. Okay. Ju e shihni se Kosova dhe Serbia ka pas... Mendova se po referohesh në anën e duhur mes Kosovës dhe Serbisë. Jo, unë po mendoj se Shqipëria viteve të fundit ka pas edhe një rol në arenën ndërkombëtare, sepse nuk është pak të jesh, do të thotë, i nderuar me vizitën e sekretarit Blinken, kur ai është i zonën me pikën e vlimit që është Gaza, Ukraina dhe problemet ku Bashkimi Evropian s'po mund ta marr veten që të dalë ballë zotimeve të veta në raport me konfliktin e Ukrainë. Gjithsesi edhe miqësia me presidentin Erdogan e ngrit nivelin e rolit të shqiptarëve në rajon.